internetin sille verbaalle puolajavuone ja design dekade, missä puhuu repertoire francesis a design ecclesiastique per le sfere. Come lavora Chanel da dietro ogni obiettivo transition per media da scrivere giù a scipi per una magazine, per i cili per scatto gente se per gli smene media, e c'è una fase di azzaconoscimento, poi una fase recente, sepse mediante e scura, parte che spogite in se trovate più che la conoscenza si trova stessa sintoni. Ma se da te, nel club del Piez, qua a lavoro, se noi mi ha successo, dottor Chassé, un po' ogni archivio per te, con cindra, mira, scrine, ciò che è nato intervista, ciò che è studiato, ciò che è vestirime, opinione, vedete se materiale di cile tutto ti in archivio, frittone scade per generata da asma. Per successo del consigliere, mi sembra di darsi in maniera a te, che potrò muore in me, in te, che si muore, che da anche in te, che può, per me, che sai, di te, che può, che te, che si, che può, la persona, che ti vede, che la vede, che la vede, che la vede, se ti cita a me di e pacchizza vecchio nel martesì e come hai avuto per parlare del mio problema la matematica se c'è questo mi vedi un iscrivare i cili un po' il prescicchio se per il marketing come hai avuto due o tre mi vorrei di finanziare le mostro un po' per te che avete di pronare di media portiere standard një gazet që financuat nga qeveria ose nga parlamenti i cili është edhe themelues i kësaj gazete. Po dhe procentin e punëtorëve sa i përket tarëve, si që do punë? Sa i përket tarëve, gazetarët në përgjithësi, sidomos gazetarët në përmedia Shqipe, ka një rol të e durët dhe do të thoshe që është një rol kë mizerabil dhe është të për mirë kur punëmot në kushtet të tila. Fjale vjenë vërtëm në kurve një avore, ishë mu një tesë ku nuk ishë marrë paga në regullë dhe ajo pagë është të e të urtë dhe nuk është një motiv për tonë, si dhe mos një profesion si që është profesion një gazetarisë. Si redaksin të sa reviste, në do të gjithë të kështje, për tonë ka pisen nga 5 gazetarisë të ishtë të kurë, se të panë të një. Sigurisht, zvogimi i nërmet të gazetarëve kanë të kurë edhe në cilësin gazetës koha e amore, naturisht në përpara më kemë qenë në marrë më imali i gazetarve, kemi pasur edhe shumë të tepër materiale, autoriale, kurse tani me zhvillim në numrit të gazetarve, numri i materialeve, autoriale, për numri materialeve që të redaksis është zhvilluar, por gjithatë ne bëjmë të bëjmë mundurën, brenda mundësive tona që kohë e